u ka dhënë shpresë se dimë në arshëm rëziku i përmbytjeve në njësin administrative a në malit për gjysmojët me punën që është duke u bërë për pastrimin e kanaleve kuluese të dyta dhe të treta. Kryetarja bashkis Shkodër, Vëllna në andemi, u apërsoli këtë mesaj shbanorve të kse zone gjatë inspektimi që bëri në fshatrat, o bot dhe velinaj të para që o përmbytën gjatë dimrit. Këtu po pasruon dy kanale me gjasi dhe dy dhe pas pak dito shfidhon e dhe kanali tretë. Ajo që trashegojmë ashtë shumë e ranë dhe bahet fjalë për kanale kulluse të nivellit të parë dhe të dytë që nuk janë pasruar ndoshta që në vitin 1991 apo që në vitin 2005. Ne do të bajmë uh, shumë e shumë punë se sa apo impact se sa vetëm për token bojtësore. Gjatë ndërhyrjes në bashkëbisedim, antari kështetit bashkjak për këtë njësi Marin pejma tha së so shumë rëndësishme që pasrimi kanaleve filloj herët në muaj në gusht. Do të shtosh edhe qka është një punë që si bëhet në gusht dhe nuk bëhet në vetor, si e në mësu me i bëhet zakonisht në kuna kun vjen ujë shkoj mas ujit. Pra me kjo ka shumë rëndësi kërëtare sepse edhe cilësia punime është me mirë dhe i para, i para pregadina për një situaci mund mos vinë vetor për mund vinë më shpejt. Dhe një punë, një pastrim kanali këtë për ju, nuk e thamë vetëmun, po e thënë gjithë specialistet ka shumë avlerë se ta kishim pa më vojë. Ndërko, kuretarja bashkisë Vëltana Adimi i kujtoj qeverisë se nuk kam bajtur premtimin e dhe një vit më parë për të siguruar eskavator bashkive që rizikojnë nga përmbytjet. E dinim se do të ndolë kështu, da i nuk pritëm dhe filluam nga puna me fondet tona. Duke pas parashikuar që kjo gjithë do të në uh, ne kime vendosur që fondin që da lokojmë për këto kanale uh, ta vendosim uh, si një investim, të ta ta tenderojmë, ta prokurojmë, që të bëjmë të mujtë realizimin. Nëse ne do të pritëshim që të mjetet në avishin në dispozicion, sigurisht kjo punë nuk do të njështë e Me pastrimin e këtyre kanaleve në anën e malit, në minja në otë reziku i përmbytjeve për afro 170 hektar tokë, ndërko që projekti për sistemimin e kanaleve kuluese do të vazhdoj edhe në Bërdic, Dajq dhe Velipoj, zona këto që prejke në rëndë nga përmbytjet. Për këtë volumë pune, bashkia finanson 1.4 milion lekë.